Kisha shumë vite që kisha vdekur. Erdhën plot njerëz dhe në varrim. Sa fjalë të bukura që kishin gjetur, i kishin shkruar mbi varrin tim. Sa turp më vinte, sa më peshonte rrasa e varrit me ato fjalë. Ndonë se parajsa nuk më pranonte. Ndoshta dhe shpirti s'më kishte dalë. Sa isha gjallë, më ndenjen ftohtë. Nuk e kuptoja çfarë kisha bërë. Doja nga njerëzit një fjalë të ngrohtë. Vetëm më iku, jeta e tërë. Tani që s'jam, mos u friksoni. Se larg prej jush vendin e gjeta. Rri ku vendoj me Perëndin. Ai s'paska frikën nga e vërteta.